Është një moment i jashtëzakonshëm i krahasueshëm vetëm me ndryshimin historik të vitit 1992 dhe është një moment që na ngarkon me një përgjegjësi shumë të madhe. Ndjej një atmosferë optimizmi të gjithë njerëzit që na rrethojnë, nga të gjitha anët marr mesazhin e një shprehje për të ndryshuar gjërat, për të përmirësuar ato, për të ecur një hap përpara. The new government has the opportunity to show how you can govern a small country well. Sepse shqiptarët nuk votuan thjesht për të ndryshuar një qeveri me një tjetër, po për të ndryshuar Shqipërinë. There's new possibility in the country, there's new hope in the country. So the challenges are going to be huge, but I think this is an extraordinarily exciting moment for a new generation in Albania to take charge and to move the country forward. Kemi 3 prioritete afatshkurtra, buxhetin në kushtet e një vendi në krizë dhe në mungesë njohje të shifrave reale të ekonomisë, energjinë në kushtet e një krize të mundshme që shfaqet në horizontin e muajve të ardhshëm dhe që duhet evituar me çdo kusht, dhe sigurinë në sensin e kthimit të policisë shtetit në krye detyrës. Ndërsa prioritetet tona të 4 viteve janë ato për cilat shqiptarët na kanë votuar, taksimi ndershëm dhe jo takse shesht, liri për biznesin dhe jo shkatrim i biznesit përmes mbylljes rrugëve të lirisë, shërbime sipas nevojës dhe jo sipas xhepit, dhe një zhvillim modern rural dhe jo një fshat i braktisur në kushtet e mesjetës. Ne jemi të bindur që shqiptarët kanë votuar drejt dhe ne në rrugën e drejt të shërbimit ndaj tyre me modesti dhe transparencë do t'i realizojmë të gjitha ato qëllime për cilat shqiptarët kanë votuar. The conference in Albania, the Next Generation Conference, was really a very interesting occasion. It was something that new governments hardly ever do. It was pulled together people from around the world who have been involved with Albania's economy and other economies of emerging and emergent nations. So there were people from the World Bank there, people from the European Bank for Reconstruction and Development, and there were a lot of people who have been in ministerial positions in other countries in Central and Eastern Europe. And it was a great privilege to be there because I thought that ministers, and indeed the Prime Minister-elect, talked with great frankness about the problems they face and about what they want to do to solve them. And listened, as far as I could see, very carefully to the advice that they were given. And I think that's a great way to start a government, to hear all those ideas, collect them, and think about them. Imazhi i Shqipërisë sigurisht pengon, por nga ana tjetër unë besoj që imazhi i Shqipërisë mund të ndreqet duke në radh parë udhëhequr përmes shembullit, dhe ne kemi premtuar të jemi forca e shembullit, jo shembulli i forcës, dhe tillë do të jemi. Ashtu si kundër, jam i bindur se askush nuk mund të pretendojë as sekundi se mund të zgjidhë një herë për gjithmonë çështjen e korrupsionit, sepse korrupsioni është një plagë që e shoqëron organizmin e bashkëjetesës demokratike, por nga ana tjetër është e pamundur që Shqipëria të vazhdoj me këtë nivel korrupsioni dhe me këtë përhapje të korrupsionit, të cilin njerëzit ndeshin në çdo kontakt me shtetin. Ne do t'i hapim një luftë pa kompromis korrupsionit endemik dhe do të bëjmë çmos që korrupsioni në tërësi të njohë një tkurrje të qëndësishme dhe të tillë që të ndryshojë një herë për gjithmonë imazhin e Shqipërisë në Europë. E sigurisht këtu bëhet fjalë për
një transformim kulturor, një transformim të sistemit, një transformim të mekanizmave përmes cilëve shteti funksionon. Bëhet fjalë për modernizim. Ne duhet modernizojmë shtetin për të sfiduar dhe të zbrapsur korrupsionin dhe këtë jemi të vendosur ta bëjmë. Albania has been continuing to grow. It hasn't gone into a recession, but it has a number of problems which are getting worse, and the biggest is really that of employment. Kemi premtuar 300.000 vende pune dhe do të punojmë ditë-natë për të hapur vende të reja të pune dhe për të shkuar drejt realizimit të këtij premtimi madhor, duke filluar nga hapësira rurale ku ka një potencial shumë të madh dhe ku ne parashojmë si të mundshme gjysmën e këtyre vendeve të punës, pastaj në industrinë e lehtë prodhuese duke i dhënë incentiva dhe hapur rrugë të reja për manufakturën në radhë të parë, pastaj në turizëm, pastaj në teknologjitë e reja dhe me radhë në drejtim të një ekonomie që ne duam ta ndryshojmë si model, duke krijuar një model të një ekonomie prodhuese, të një zhvillimi rural modern dhe të një turizmi konkurrues. Small and medium enterprises are the ones that create the jobs. And you would only need every small and medium enterprise in Albania to create an additional 2 or 3 jobs, and you'd have made a huge dent in the employment problem. They will do that only if they are confident of their futures. It's very important that they pay their taxes, but that they pay only their taxes. They pay what they're legally obliged to pay, and they know in advance what they're legally obliged to pay. Uncertainty is the curse of small enterprises, and creating a climate of certainty is undoubtedly the greatest hope of creating employment in Albania. Rruga europiane e Shqipërisë është rruga jonë dhe ne do të shkojmë drejt Bashkimit Evropian me bindjen e shprehur ka herë se Europën duhet ta ndërtojmë këtu dhe se integrimi evropian nuk është një proces burokratik thjesht ligjesh që shtypen në letra dhe dërgohen në Bruksel, por është një proces transformimi rrënjësor këtu brenda vendit. Ultimately, Albania largely has to help itself. It has some wonderful resources. It has a beautiful coastline. It has intelligent people who've worked abroad, and many of them understand how you do things in a way that foreign tourists will appreciate. It has labor that could be used for present low-wage industries, but could give jobs. And I think it could deploy all of these much better than it's done. Unë jam shumë I bindur se Aleanca për Shqipërinë Europiane, ky koalicion I 2 partive të smajtës re moderne shqiptare do të funksionojë si një fuqi e vetme dhe me vetdijen e krijuar prej një shkuare ku ka shumë për të mësuar, qoftë nga sukseset, qoftë nga gabimet. Kur kam lexuar kujtimet e protagonistëve të fitores jashtëzakonshme të New Labour në vitin 1997 dhe përjetimin e momentit fitores si një moment ku gëzimit legjitim I shtua një sens I madh përgjegjësie dhe pamundësie për të gëzuar, më zhduket diçka shumë abstrakte. Albania's got tremendous challenges, but it's got an extraordinary possibility for the future because you have the European Union right on its doorstep. I think there's every chance that Albania can take its place in the family of European nations within the European community. To get there, it needs to demonstrate that this sense of hope with a new generation is real. So that's the challenge, but I can't think of a better group of people and a better leader than Eddie to take it forward. Por pas shpalljes së rezultatit të kësaj fitorie të madhe dhe një landslide, këtu në Shqipëri në 23 qershor kam pasur një përjetim. Një fitore e tillë ku njerëzit nuk votojnë për të ndryshuar
disa protagonistë, disa të tjerë, apo një qeveri me një tjetër, por për ndryshuar rrënjësisht vendin, është një fitore që të ngarkon me ndjenjë të atill përgjegjësie që e ketë pamundur të gëzosh përtej një kufiri të momentit parë. Detyra e parë për të qenë lartësinë e pritshmërisë shumë të lartë njerëzve dhe të qëllimeve që njerëzit çuan në një votë të atill për Aleancën për Shqipërinë Europiane ishte krijimi i skuadrës qeverisëse. Në takimet që kemi kryer me kryeministrin e zgjedhur Edi Rama, kam një shije shumë të mirë nga këto takime. Nëse mund ta përmbledh me dy fjalë, është fryma e skuadrës. Jemi një ekip ku sigurisht edhe kemi stres, edhe kemi përballje argumentesh kur edhe ka një ndjenjë solidariteti si në gjestet e vogla dhe në idetë e mëdha. Dhe unë besoj se skuadra e re qeverisëse është mirëpritur nga opinioni publik më shumë se çdo skuadër qeverisëse pas një palë zgjedhjesh. Dhe kjo sigurisht lidhet me faktin që është një skuadër njerëzish të rinj, ambicioz, figura publike të respektuara, por njëkohësisht edhe për të provuar. Dhe pjesë e kësaj mirëpritje e bindur është fakti se kemi një numër të konsiderueshëm grash, kolegesh ministre, që besoj në numër janë më shumë se sa të gjitha gratë që ka pasur Shqipëria në qeverinë e vet dhe praktikisht përbëjnë një numër që me drejt mund ta bëj krenar edhe përpara kolegëve të rajonit, por edhe më gjerë përpara partnerëve tanë në Bruksel. Vendimi i Edi Ramës për të përfshirë femra në kabinetin e tij të ri, nuk besoj se është një surprizë për publikun shqiptar. Ajo që mua më pëlqen shumë dhe besoj që është shumë e rëndësishme është se është një model i bashkëpunimit me gjininë femërore në një nivel kaq të lartë vendimmarrje, jo për të respektuar ca kuota, pra jo për hir të një kriteri i bukur ligjor, por nganjëherë hipokrit në zbatimin e tij, siç ka ndodhur, por sepse beson fort që ka një forcë jo vetëm intelektuale, jo vetëm morale, por edhe një forcë emocionale që besoj që në ministret femra është i fuqishëm. Është pak e veçantë në fakt prezenca ime në atë kabinet, sepse ndryshe nga kolegët e mi, unë nuk vi nga një karrierë politike, nuk ka qenë ambicet e mia karriera politike, nuk kam qenë asnjëherë pjesë e asnjë organizimi partijak, por kjo nuk do të thotë që nuk jam një njeri politik. Unë jam një njeri shumë politik sepse kam ndier gjithmonë si një detyrë qytetare dhe si një shqetësim si nën, si grua, si një njeri që ka vendosur të jetojë në këtë vend dhe të rrisi këtu fëmijët, që të jem shumë e vëmendshme ndaj politikës. Dhe si e tillë i kam përkitur gjithmonë atij komuniteti profesionistësh, njerëzish të shoqërisë civile që u them çdo gjë që shkon keq në vendin tim dhe i emocionon dhe i gëzon çdo gjë e bukur e tij. Në këtë kuptim kam qenë shumë kritike ndaj shumë gjërave dhe ishte një lloj le të themi vendimi i zotit Edi Rama që të më ftonte në këtë ekip, jo për të bërë politikën politikane, por për të kontribuar në emër të atij komuniteti që unë përfaqësoj, që besoj në fushën në të cilën ndodhem, që është fusha e kulturës, ka një rol shumë më të madh dhe një kontribut shumë më të madh se sa vetë politika si militantizëm i pastër. Sigurisht ishte një vendim i vështirë për mua, për arsyet që sapo thash, por ka qenë një moment ku në fakt besoj që bëri ndryshimin në bisedën e fundit midis Edi Ramës dhe mua. Unë dam me një fjali. Ai më tha, duhet vendosesh nëse do vazhdosh të shash errësirën apo do vish të ndezësh një qiri. Dhe unë vendosa. I think that Edi Rama is somebody with a great deal of strength, a great deal of good sense. He's done some very interesting things as mayor of Tirana. He cares passionately about Albania's environment, and that's a very good thing because the environment, once you spoil it, you don't get a second chance. Është shumë e rëndësishme që ne të ndajmë me njerëzit të vërtetën e thjeshtë se mesazhi i rilindjes i cili u
perceptua dhe u përjetua shumë mirë nga opinioni publik dhe pastaj u transformua në një votë besimit madh, është një mesazh i bukur, por ndërkohë rruga për ta rilindur vendin është një rrugë e vështirë, sfida të mëdha, zgjedhjes vështira që duhen bërë dhe domosdoshmërie për të qenë të gjithë bashkë në këtë rrugë. Sepse tek e fundit, rilindja që duam është borxhi që i kemi gjeneratës tjetër. Dhe në çdo zgjedhje që ne duhet bëjmë, në çdo hap që ne do të ndërmarrim, duhet të jemi të vetëdijshëm se çka bëjmë sot përcakton fizionominë e Shqipërisë gjeneratës tjetër. Jam i bindur që jo vetëm njerëzit nuk kanë gabuar kur kanë votuar për ne, por që qëllimet që i kanë shtyrë drejt Aleancës për Shqipërinë Europiane janë qëllime të larta dhe qëllime të realizueshme që ne do realizojmë së bashku.